është 26 vjeç dhe quhet Elton Maksuti. Përshëndetje Elton, mirë se erdhe. Mirëdita. Tani unë dua të zbuloj diçka. Në çdo audicion të përputhen Eltoni ka qenë. Ka qenë gjithmonë, thuaj se që prej fillimit të këtij programi, gjithmonë duke këmbgulur që të ishte pjesë e këtij programi. Vërtet. Pse e doje kaq shumë? Nuk e di, kam qef të jem pjesë e televizionit, aq më tepër këtë emision të përputhen, sepse gjej vetveten, besoj që. Ku e gjen veten këtu? Në çfarë? Bëj show, kupton, domethënë të jem pjesë. Si të bësh show më? Po ne këtë ndje këtu për show? Apo për dashuri? Ti ke ardhur këtu se të pëlqen televizioni, se do të bësh show? Për të dyja. Të jem pjesë e show. Si të dyja? Edhe për show, edhe për gjet një person. Po si mund ta gjesh personin e zemrës tënde duke bërë show? Një rrugë dy punë. Ç'tu nisa duke bërë show mendon? Po. Bravo. Okej, okay, më duket pak e pakuptueshme kjo. Gjithsesi vajza. Ndoshta e ka idenë që një djalë kur është më showman, më shakaxhi, tërheq vëmendjen e vajzave më tepër dhe i bën për vete. Mbase është edhe kështu se ndonjëherë këta të zymtët e të trishtuarit kështu. Jo vajza që si bëjnë për vete, po si bëjnë për vete. Se kanë varrimin sot shumica. Ka vdek gjë dileca, vaj. Hajde Jasmin, se të duket hyrja tjetër. Ne jam dark blue. Jasmin, se ti bën përshkrimet e. Jasmin, se të duket hyrja tjetër, se më pëlqen shumë reagimet tanë. Po Arjan, sa më vjen. Falem që s'tjapa kompliment sëm. Çfarë bën djali, me çfarë merret? Unë jam trajner futbolli, duke qenë që kam qenë ish futbollist, vazhdoj rolin e trajnerit futbollit. Gjithë futbollista kemi këtu na. Ish futbollist. Si e më ish futbolist? Po tani është trajner, pra. Trajner. Trajner. A do më mësosh më të luaj futboll? Patjetër. Duhet bëj gola. Okej. Okej, Sara, tani më qenë se e hapë këtë lojën e kërcimit, a do të ftosh njëri nga djemtë e rinj për një kërcim? Normal që e tonë, normal. Okej.